Nu mama, je mi me taksin ma atraktiv në kryeqytet në emisionin Taxi Show në sezonin e 4 që do të transmitohet çdo të diel në orën 19:35 jeni me mua Qëndresa Çanulle. Kam ndjerë me kacin që në emisionin tim të parë të kemi satira në modelën, blogerën Monda Bozaj. Ba ba ba! Mirë mama Monda, mirë se Roma, faleminderit për ftesën. Është kënaqësi me qenë pjesë e misionit tonë. Faleminderit që gjithë e kur, është kënaqësi edhe për mua të kem në misionin tanë fort. Munda, dishta me bu pak a shumë muhabet rreth mësimi profesionit po hobit që ke zgjedhur. Sa është e vështirë me depërtuar tregun e Kosovës për me qenë blogera, mua më thonë. Realisht jo mbush, po stërmbush. Pajtuam me ty në këtë pjesë, po më varet se çfarë profesioni e zgjedh, unë për vete jam shumë e kënaqur deri tash se çka kam arritur. Në rregull, Monda. Mundesh më tregu pak a shumë çysh fillon për shembull bashkëpunimin me ndonjë kompani ose diçka të ndryshme që starton ti me bu foto, reklama, marketing? Më varet, ma herët, praktikisht ka qenë në një kompani që na ka udhëheqë neve si modele. Po tash në pomenoj edhe aktiviteti në rrjetet sociale ka ndiku shumë për mes fotov ose storjet, ku do që na marrin pjesë, ma ndej vazhdojm, për shambull, dikush rastësisht e shen një postim tani, e thot, po edhe kjo po merë ka, hajtë të kontaktojmë, të kësyrim, a mujna me bashkëpunu apo jo. Kështu që Instagrami mendoj që është qelësi kryesor ditët që po jetojna. Është bo diçka e pandashme e jetës tonë. Edhe aty, zakonisht të më kontaktojnë, ma ndej mujna me vazhdu me numër kontaktus që me kam pak ma ofër njëri tjetërit. Besoj që jesh shumë e mirë në këtë pjesën e Instagramit, besoj që një famës i të e normalisht basive që kësë gjithë këtë hobi, ka edhe numër të matë followersën. Jo më shumë me tregu drejtën, fillimisht nuk është që rastësisht ka ndodhë që e kom pa që ka fillu mu aktiviteti, mu rritë shikushmëria e këto. Nuk është që jo më merë gjatë gjithë kohës me Instagram, përshkak që e kom pas edhe punën primare që e punaj. Kjo u kanë vetë si hobi, do me thonë. Okay. Po e kom pa që mirë fiton shumë edhe prej Instagramit, edhe kom vazhdu pak ma shumë me ndjek me postime, me story, edhe kom pa reaction e këtë loje, gjana. Shumë mirë. Munda ta bëjë dhe një pytje tjetër. Pasi që kjo e profesion e sobi, normalisht që të marrë shumë po me pëtë e sanë. Du më ta bëjë pytjen, ku t'janë zinë jetën me t'i bëjë pëtët? Okej, për foto, më varët, se varet faktikisht edhe vendi ku do që e bën, varet me cilë persona je. Po zakonisht foton ja besoj vetëm shoqes tam që e kaloj shumicën e kohës me to, e din se unë çka du ose qysh du unë me dal, edhe nuk e kam problem edhe momenti ku mi bën fotot nuk jam prej aty, nalë të shoh qysh kom dal, se e di që më dhirë mi. Dhe me thoa nuk je stresu se jo, në atjes. Jo shumë e fatë që e ka. E të shumbesh. Shumë mirë, falim dhere. Okej, Munda, pasi që fotot profesionale që postojnë për rrjetet sociale, normalisht që kërkojnë për edhe mu editu. Sa je e zoja në këtë pjesë dhe e përdor editimin? Po, në fakt, këtë pjesë gjithmonë e si të tajme një fjallë, e nga troj njerës të photoshopin edhe editimin. Unë e kësha nda këtë pjesë në editimit pak ma shumë, përshkak që editimit duhet bëhet jo vetëm fotot mija, po çdo foto që postohet, edhe editimin e përdorin edhe VIP botror, jo vetëm personat e thjeshtë si puna jonë. Kështë që po, unë për vete, pra noj, nuk du me dole ashtë njerë jashtë vetës, po e përdorin pjesë ku unë mendoj që nuk kanë dole mirë, që jo, diçka që mu vrej që s'jam one një të reale. Po në gjyra cenet shumë të thjeshta normale, që edhe unë është shumë të thjeshtë. Qështë ka që është ma e kafshme, ma e pranushme. Muna, ndoshta ekipat që në Taxi Show përbëhet prej kuise, lojrave të ndryshme edhe shpërblimeve. Çdo pytje që e ja përqinqen e satki dhe shpërblime. Kështë këshëm fillu ma s'parë, muna me thonë me pytjen e parë që është pytje me spajtës, muna me thonë. A i gati? Po gati, hajde të shohem. Qëfar rritët gjithmonë e asë një herë nuk zvogljohet? Qëfar rritët gjithmonë?
Ai, kom me minuta, sekunda që... Jo, ta është bore tjesma. Oke, okay, kom me qëllu me njëherë, dyherë dhe kria, jo? Në gjdo përgjigjët, sakt që ti e jetë, është shpërblimi. Oke, okay. Okay, me nua, mësë është me... E jo, nuk e kime, sekunda. Pat më shtesh këtë pytje, jo. Oke, okay. Qa do rritë? Qëpar rritët gjithmonë, e asë njërë nuk zvoglohet? Menoj që mosha, se faktik është gjithmonë e rritët me dhe nuk zvoglohet asë njërë. E sakë. Shkoj me pytjën e dytë mëna. Tu kësha pas qatë që më tregu, ta manë smart, e jo më tregu bjëndina, është që që dhe jeme pavja. Asë njërë në mendime. Qëka të takon ty që të tjerët e përdorin më shperë si ti? Diçka që është e jotja, ta tjerësoj, po të tjerët e përmendin dhe përdorin ma shpesh se ti, gjatë gjithë jetës. Po besoj që emrin. E sakt, munda. Bravo, munda, për fjeshta. Munda, pika tjetër është, janë 3-4 motra në shpe. Ona është duke pastruar anët, Blerta është duke luajtur sha, Adelina është tuhe kuroz. Qa është të bo mutra tjetër? Është të lujtë sha me atë motrën. I like you, e sakë mundu. Mundat është, a mundesh mu të regu ndo një nëqari që të ka ndullë kohën e fundit, ose në i barcolit ma interesant? Gjarje... Së po di, së po më kujtohet diçka momentale, kështë tëmë. Petrekoj i pëzgjidhje për një barcolit, petrekoj okay. Shkurt. Jonë dy shokë, edhe ja bën joni bir a edin ku dalohet gruja romantike dhe ajo është tëpjake. Edhe ja këthem përgjigjen kë, e ku më nështë me daluti. Tët ajo që është tëpjake, e fshim pluni, normalisht. Ajo që është romantike, e vizatën një zemër. Më pluna, po. Pluna. Shumë e nice. Shkoj me një blog marketingut për të falendruar sponsorët anë që nga mbështesin për të rikthyer në pjesën e dytë. Të Big Bite e kemi sjell edhe në Prishtinë. Për krejt ju që i doni suflaqet, këtu e gjeni sekretin e një shije të veçantë. E përgatitur me kujdes, bëhet gati me ardhmën duart tua. Lloje të ndryshme të ushqimeve, me përbërës të freskët e cilësor. Kjo është shija për cilën kemi ardhë prapë. Big Bite, tashni në kafshim të parë. Hobby Store vjen në zemër të kryeqytetit. Për mjeshtrit e mëdhenj dhe marakli të shtëpis. Një hapësirë gjigante me 1200 metra katror dhe një gamë të gjerë me mbi 10.000 artikuj. Nga brendet më të njohura butërore. Pajisje shtëpiake, vegla pune, sanitari, ngrohje, ventilim, ujësjellës, elektrik. Merë me tim, ndryshim elegant dhe shumë artikuj të tjerë. Ne jemi zgjidhje e duhur. Hobby Store, gjithë çka për shtëpinë tuaj. Lokacioni Arbëri. Keni nevojë të bleni veturë? Zgjidhja më e mirë është Ankandi Online i veturave, i pari në Ballkan. Bidautonet.com, Ankandi Online i veturave nga Europa. Deri 1000 vetura në shitje çdo ditë. Të gjitha modelet në një vend.
Regjistrohu tani, kërko makinën e ëndrave tuaja, bëni një ofertë falas dhe fitoni veturën tuaj të preferuar. Vetura të vjen kudo që je, në Kosovë, Shqipëri dhe Maqedoni. Të inspektuara dhe të kontroluara vazhdimisht. Vetura me raport të inspektimit nga eksperti evropian. Vetura me histori të detajuar të mirëmbajtjes. Regjistrohu. Gjedh, oferto dhe fito. Pide autonet.com. Me autonet shumë lehtë të bleni vetur. Shpejt, lirë dhe sigurt. Pije nije Golden Eagle tjep energjiko. Pije nije Golden Eagle tjep energjiko. Shien. Kemi pas dukët e marketingut për të vazhduar në pjesën e dytë. Tash të kemi një lojë, mundaj që është një lojë ma interesante. Ta të regojmë pikat shkuta. Për shambull, unë e thamë një fjallë, ti kime vazhdu me një fjallë në bra pasojna. Mandi, unë duna me majtë pa ti të nëmendë që me vazhdu edhe me një fjallë në brapa fjallës. Do me thotë, qdo herë e kina me shtu tajnë. Po, dhe në momentin që njona për njëve... Lodhet. Ose harë. Sërë që më përqenë që... Ok, po provoj. Se me treku drejt. Ok, do ashtu. Ok, mbe, munda për një në disko shumë në... Taksi? Taksi shkon? Taksi shkon e vjall? Taksi shkon e vjall, tek? Taksi shkon e vjen tek pasagjere. Taksi shkon e vjen tek pasagjere, pas. Taksi shkon e vjen tek pasagjere, pas porosis. Taksi shkon e vjen tek pasagjere, pas porosis, së, ti. Po shkon të rrit pak ma shumë që jo. Taksi shkon e vjen pas porosis së pasagjerit të ti. Së ti. Së ti në destinacionin. Ok, munda, ta shkina të loja rodhës që quhet loja hop. Qëpë kina me sfidu një nga tjetërën, qëpë se te hum, kuptoj që sfidon alëshë, po në qëpë se fiton, i fiton dy pako sportive prej espret. Kena me fillu me thaë numrat prej numrit 1 dërrit e numri 21. Numri 7, numri 13 edhe numri 21 kena me thaë hop. Dhe me thaë është ndalume që me thaë na një shqiptu numrat. Po, si numra. Okej, okay, kështë që po filloj me mu, okej? Okay? Okej. Okay. Okej, okay, 1. 2. 3. 4. 5. 6. Hop. 8. 9. 10. 11. 12. Hop. 14. 15, 16, 17, 18, 19, 20. Hop. Kush është fituesi ata? Tash po mdo se dyja të kemi fitu kanë. Okej, okay, pakos u zonja bash. Po, dhe ashtu dy ke anë se s'ka bëj. Po, ashtu. Rikthehemi edhe në pjesën e fundit e emisionit, ku njëkohësisht edhe pyetjet shkojnë të uranu më shumë. Munda, kena me pillu edhe me disa pyetje tjera. Pyetje në radhës që do e bëjnë, në rastin se ti përgjigjesh sakt, e fiton një çapurë nga Moena, handmade që është. A je gatshme me pëllu me pytje? Hajde të shohim. Okej. Okay. Sa e thjesht ose... Unë e të atan pytjen, gjithashtu dhe t'i tregoj e tri opcionet e tjera, që ti kimo përqysh gjonën për tyna. Na, okej. Okay. Bebët nuk derdhin lot dhe risajn bushen. Një muj, dy muj, apo tre muj? Një muaj. Besoj që është. Okej, okay, përqysh gjasht e sa të mund dhe? Shkuj me pytjen e dy tjetën, në rrasë e te përgjigjesh sakt në këtë pytje të radhës, e ki 20 euro në vlerë të një kuponit tek Big Bite Kosova, ku mundesh me shku dhe me shlu ushqimet e ty në të sheshme. Okej, okay, Muda, kështon.
rreth 75% e trurit përbëhet nga uji, neuronet apo elektronet. Normalisht uji do të më qenë. E saktë. I like you, Kimi. Okay, pyetja e radhës është pyetja e tretë. Edhe në rast se këtu përgjigjesh saktë, e ki një kupon në vlerë të 20 euro ku mundesh më shku edhe me shfrytzu tek Minimax Shopping Center. Pyetja është kështu, në cilin qytet është vrar Kennedy? Është vrar në Dallas, është vrar në Chicago apo në Florida? Me tregu drejt këtë pyetje, faktikisht spenja është filma çka është John Kennedy. Okej, okay, unë po përgjigj na masi vetëm edhe në taksi Dallas, po përgjigj në Dallas. Okej. Okay. Shumë përgjigje me vajn. E saktë. Mund. Po. Pit spontanisht ta shtove që ndëgjova Dallas edhe. Okej, okay, përgjigja është e saktë. Okej, okay, kemi arrit edhe të fundi e emisionit, që tash është pyetja kryesore mundra me bën, ku si shpërblim është një abonim një vjeçor premium nga televizioni i Kujtesës. Në cilin vit Kujtesa themeluat se shqytes me pakic i pajisjeve kompjuterike? Kështë pyetja e fundit? Bashë që kjo, nuk është që kam na i përgjigje me të thonë. Mundesh me thonë. Apo nuk e di. Jo, sot i cilin do vetë që e marrë nuk menoj që moj me ditë shka rrësoj. Kështë që po dorë zona. Vëllë që ato jo me knasë me që ato që t'i kom gjithë. Ok, emisioni të unë përsonë të jarë funde, ishte knasis që e kësha më dirë në blokirën më nda vozaj, sonë të anë. Kështë që është që jemi në emisioni të tërë. Të Big Bite e kemi sjell edhe në Prishtinë. Për krejt ju që i doni suflaqet, këtu e gjeni sekretin e një shije të veçantë. E përgatitur me kujdes, bëhet gati me ardhmën duart tua. Lloje të ndryshme të ushqimeve, me përbërës të freskët e cilësor. Kjo është shija për cilën kemi ardhmën prapë. Big Bite, tashmi në kafshim të parë. Keni nevojë të bleni veturë? Zgjidhja më e mirë është Ankandi Online i veturave, i pari në Ballkan. Bidautonet.com, Ankandi Online i veturave nga Europa. Deri në 1000 vetura në shitje çdo ditë. Të gjitha modelet në një vend. Regjistrohu tani, kërko makinën e ëndrave tuaja, bëni një ofertë falas dhe fitoni veturën tuaj të preferuar. Vetura të vjen kudo që je. Në Kosovë, Shqipëri dhe Maqedoni. Të inspektuara dhe të kontroluara vazhdimisht. Vetura me raport të inspektimit nga eksperti evropian. Vetura me histori të detajuar të mirëmbajtjes. Regjistrohu. Zgjedh, oferto dhe fito. Bideautonet.com. Me Autonet shumë lehtë të bleni veturë. Shpejt, lirë dhe sigurt. Hobby Store vjen në zemër të krye qytetit. Për mjeshtrit e mëdhenj dhe marakli të shtëpisë,
Një hapësirë gigante me 1200 metra katror dhe një gamë të gjerë me mbi 10.000 artikuj nga brendet më të njohura botërore. Pajisje shtëpiake, vegla pune, sanitari, grohje, ventilim, ujësjellës, elektrik, merremetim, ndryshim elegant dhe shumë artikuj të tjerë. Ne jemi zgjidhje e duhur. Hobby Store, gjithçka për shtëpinë tuaj. Lokacioni Arbëri. Pienie, Golden Eagle tjep energjiko. Pienie, Golden Eagle tjep energjiko. Ufar konge, ufar shie. Ufar konge, ufar pie. Ufar konge, ufar pie. Die shien, die shien, die shien. Gjiko, o ka prun mixtape. Trafik për qërbim mundesh me gjet. Pien e staft edhe kongen e nëzet. Gjeli fluturus shkon hon para ket. Mera një palet, mera një palet. Energico, DSCN.